Pas 12 viteve martes, undava me burin, do fejova me volaun e bure. Tani kunati ma kryen at punan, katerher në dit. Përshëndetje, jam ajo vajza, ajo grua, ajo nën, që pa ta shkru para shumë muajve. Që kesha probleme me burin, tani jam e ndar nga burri. Dhe kam filluar lidhjen me kunatin tem simpatik. Zdua t'i cek ato fjallë që i pata thënë për burin, se zdua t'i kujtaj, edhe pse nuk harrohen, por desha të ju falenderoj të gjithëve që më keni mbështet. Desha të ju tregoj se çdo gjë ka marrë fond, e kam lënë burin. Jetoj me djalin dhe vajzat, dhe kam filluar lidhjen me kunatin tem. Dhe e kryej mat punën 4 herë në ditë, dhe jam shumë e qetë, edhe pse tani kam obligime tjera. Këto obligime vinë edhe nga kunati em, sepse më duhet të jem korrekt me të. Sa herë ti bëhet ajo puna kunatit? Unë i kam thënë që do të jem e gatshme gjithmonë. Kunati është shumë i fuqeshëm, ma kënaq zogun me nga 4 herë në ditë. Por, do e merë një vesh edhe jo, sepse tani do shkruaj edhe mënyrën, sëse më shkundi kunati. Faleminderit ati që më kanë ndihmuar shumë. Kam filluar të shoh jetën ndryshe, por nga një herë them, pse ka gjvonë prita. Ta lë atë njëri që zvlejtja spak, dhe atë familje të shturur, por më mirë bonë se sa kor. E di, se nuk janë si që esha, më kanë shkatrua shumë, por besaj se do arri gjithë shka. Desha një mesaj të adërgoj të gjitha atyre nënave, atyre grave që kalojnë si që kam kaluar dhe onë, një të merë të madhë një disë një familje kote. Mos të lejojnë që askosh të poshtërsoj, se një gratë nuk jena prona e askuj. Onë edhe pse nuk e doja, edhe pse sileshin keq me mua. Kam dentur dhe pa bokë edhe djalin dhe vajzat e mia, vetëm se ishte torp të ndahesha, edhe pse ajo martes nuk ishte zgjedhja ime. Atëherë thoja s'mund ta lë, pasi s'kam para, si doja dale vetme, por para asnjëherë nuk bëra, pasi isha shërbëtore atyre, derisa një det më plasi filmi. Pas 12 viteve martes, asgjë për hatër nuk shkan, dhe risku i madh çdo kujt ja furnizon. Edhe sa më shumë të rresh me një familje, me një burr të tillë, më bën shumë keq. I bën edhe vetes, por edhe djalit e vajzave, që sot e asaj dite punoj shumë, të ndryshoj për të mirë. Babi më kërkon të ja fal, por unë nuk e di a do ja fal i madhe, se unë jo. Ish burri çdo ditë më lutet, ti kthehem, por jo edhe pik. Tani më thonë, si ka mundësi të ndryshosh atë shumë. Por unë, thjesht jam ajo e njajta. Vetëm se me këta njerëz të shpifur, kam ndryshuar. Kisha shumë frikë, por tani, kur e di që e kam të madhin në çdo hap të jetës time. As pak s'kam frikë. Dhe me vete, si nuk e lash më herët. Tani, kam filluar të shoh jetën me ngjyra. Kam filluar të shoh fëmijët e me, duke qeshur, që më kishte munguar shumë kohë. Më kishte munguar ajo liri, më kishte munguar koha të jetoja si njëri, e jo si një qenë. Për krahje të askujt nuk kam, do me thënë të familjes. Por s'ka rëndësi, si a vlen të mërzitem.
pasi familia ime janë afër, dhe asnjëherë s'doja bëj fëmiju tem të kaloj atë çfarë kam kaluar unë. Ato ëndra që kisha për vetën time s'munda t'i realizoj, por do të bëj gjithçka që ëndra atyre të realizohet. Dikush më thotë, pse s'po martohesh? Unë thjesht s'kam nevojë për një burret. Jam shumë mirë kështu si që jam. Me djalin, vajzat. Që çdo ditë ma din vlerën, që çdo ditë më japin dashuri të pastër. I lutem të madhit që të mos të lërë as një grua të vuaj, as një nën, pasi jeta, sinqeresht, është e bukur. Nuk ja vlen të jetosh e torturuar. E kemi vetëm një jetë, vetëm kujdes se se po e jetani, sepse tani mund edhe të pendoheni. Tani do flas vetëm për veten dhe kunatin tem, dhe do t'ju tregoj se çfarë bëjmë, që aje është aq i fuqeshëm. Me kunatin jemi ngacmuar gjithmonë, më ka kërkuar që shumë vite që ta kryenim atë punën, por unë isha betuar që nuk do e traptoja burrin. Shpeshherë jemi nxehur me kunatin, madje me qindra herë ja ka marrë në gojë atë shkopin e ti. Por kur ai donte të më hidhej sipër për të ma futur, on nuk e lejoja. Isha shumë e vendosur që mos ta bëja tamam atë punën me kunatin, sepse nuk isha tradhëtare. Kemi bërë vetëm këto gjërat e vogla. A e me lëpin të zohu tem, ndërsa on, kur e gjeja vetëm në shtëpe, ja ulja pantalonat, dhe ja merja në gojë, deri sa a i derdhej, brenda gojës time. Por tani, basi që ndava me burin, kunati erdhi për të biseduar me mua, se do të vente puna jonë. I thash, mos e lodh mendjen tani, ke më shumë se 6 vite që po më lutesh për atë punën, e ja tani sepse jam e lirë. Filluam që të puthishim e të heshtim të gjitha rrobat për një minutë. Mbylla derën me qeles që të mos vinin djali apo vajza dhe ju peshova aty tek shkopi, dhe fillova të ja lëpia. Nuk e zgjata shumë sepse nuk doja, që ai të derdhej shpejt. Mua më nxej zogu shumë dhe nuk duroja më. Ngulita në shkopin e nxejt të kunatit. Ma nxehu zogun me njëherë. Lëngjet filluan të më rrednin. Dhe sa herë që ngrihesha nga shkopi, më pikante zogu lëngë. Ashtu u kënaqa për ca kohë. E pastaj, ju laga kunatit në fytyrë, rëshqisja zogun tem mbi buzët e kunatit. E pastaj, nga aty u sulla në anën tjetër dhe ja ktheva të pasmet kunatit, dhe i thash eja dhe shpoje të lumbacen. Kunati shpeshherë më thoshte që e kam zogun të fryer si të lumbace, dhe tani i erdhi mundësia që të më shponte ashto si që i donte, që shumë vite. Filoj kunati të më bënda të punën të këzogu e, dhe ashto si që eshte nga mbrapa. Nuk e di nëse e bëri me qëllim apo ishte padashje, por i rëshqiti a i shkopi i ti dhe manguliti brenda të pasmeve të mija. Aty bërtita shumë, sa që më dëgjuan dhe djali e vajzat në dhomën tjetër, kunati më kërkën të falje për on edhe pse kisha dhimbje i thash. Mos e nxerr, por mbaje brenda, sepse po më pëlqen. Dhe pastaj
Nëse doni, ta dini vazhdimin e historisë. Bëjeni kanalin subscribe. Faleminderit që na ndoqët deri në fund.